Pas 2 javë protestash, Bashkia e Tiranës ka pranuar të nisë bisedimet me Shoqatën e Transportit Qytetar. Shoqata e Transportit Publik nisë punën të hënën pas kërcënimeve që krye bashkiaku Erjon Velia ju bëri atyre. Në marrëveshjen arritur midis Bashkisë Tiranë dhe Shoqatës së Transportit, është dakordsuar që fatorinon dhe shoferit e autobusave nuk do të mbajnë me përgjegjësi për respektimin e masave anti-Covid, ku dhe mund të gjobiten në rast të shkeljeve të tyre nga pasagerët. Me marrëveshjen arritur tashmë përgjegjësi është personale dhe çdo pasager duhet të jetë i pajisur me maskë dhe të ruajë distancën fizike. Në të kundër do të gjobitet. Në protokollin e sigurisë në transportin qytetas dhe rreth qytetas, ka ndryshuar edhe pika kuthuese operatorit të transportit nuk janë më përgjegjës për mos respektimin e masave anti-Covid nga anë pasagerëve, si dhe nga ana e stafit, po përgjegjësia është personale. Në protestat e tyre, shoqatat kanë kërkuar që të ndryshohet protokolli, pasi ngarkonte me përgjegjësi faturinën dhe shoferin që të kontrollonin pasagerit për maska, dorezat, si edhe për distancën. Kjo kërkesë e tyre tashmë është realizuar.